Territori i Kosovës për datën 3 maj 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i qëndrueshëm me alternime mes diellit dhe vranësirave të pakta. Paraditja dhe pasditja do të kenë intervale me diell dhe vranësira kalimtare pa reshje të theksuara. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 1 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 16 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë mesatar rreth 5. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 5:20 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 19:44 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë: Mitrovicë, 2 deri në 14 gradë Celsius. Podujevë, 1 deri në 12 gradë Celsius. Skënderaj, 2 deri në 14 gradë Celsius. Pejë, 4 deri në 14 gradë Celsius. Prishtinë, 2 deri në 13 gradë Celsius. Gjakovë, 6 deri në 16 gradë Celsius. Malishevë, 4 deri në 14 gradë Celsius. Gjilan, 2 deri në 15 gradë Celsius. Ferizaj, 4 deri në 14 gradë Celsius. Kaçanik, 3 deri në 13 gradë Celsius. Suharekë, 4 deri në 15 gradë Celsius. Prizren, 5 deri në 13 gradë Celsius.